të dashur qytetarë të Kosovës. Ne e kemi mbyllë një vit shumë të vështirë. Ishim në luftë me një armik pa dukshëm. Një armik që edhe la pasoja një jetën tonë. E kemi filluar pashtu një vit transition, një vit kthese. Në këtë vit ne jo vetëm që duhet përballemi me pasojat e pandemisë, me rikthimin dhe ringjalljen ekonomike të vendit, po ne duhet punojmë që të forcojmë Kosovën në planin e sigurisë, që të përmirësojmë arsimin, shëndetësinë, sundimin e ligjit. Ne, pra, forcat politike, duhet të jemi të bashkuar për të përballur me gjitha këto pasoja e me gjitha këto sfida që e prishin Kosovën. E di se e kemi ëndër të gjithë ne që Kosova jo vetëm të forcojë ushtrinë e sigurinë e vendit, po të antarësohet NATO. Do të realizojmë ëndrën tonë, së bashku. E kemi pashtu ëndër të bashkohemi familjes evropiane, të jemi antar i BE-s. Do të punojmë këtë drejtim që Kosova të antarësohet në BE dhe në OKB. Pra na pret shumë punë. Jam i bindur që shumë prej nesh në Kosovë, e ndonjë rast edhe unë vetë, kam qenë i zgënjur me politikën në Kosovë. Në rastet caktuara, partitë politike e politikanë janë marrë me njëra tjetrën ose njëri tjetrin, e jo me problemet e Kosovës. Mirë po, zgjidhja është të jemi qëndrushëm. Zgjidhja është të mos dorëzohemi, të bashkohemi me 14 shkurt, ashtu si din bashkohen shqiptarë, si ka ditë Kosova me qenë bashkë në kohëna të vështira, për Kosovën e fort e zhvillume. Pra një Kosovë e fort në planin e mbrëmshëm, në planin rajonal, një Kosovë që din punon me aleatët e vetë strategjik, me ata që në u gjendën kohëna të vështira, pra një Kosovë që është shpresë për qytetarin e vendit, me jetu e në vend, për rinin, me mbet në Kosovë, me kryu jetën në Kosovë. Une e kam kërku besimin e juj që t'jem prezident i vendit. E nëse zgjidhen prezident, do t'jem roje i Kosovës, i Kosovës e pavarur, i Kosovës që është shpia jonë të gjithë neve e që e arritëm me shumë mund, me shumë dhimbje, me shumë gjatë, me shumë sakrificë. Kërkoj t'jemi të bashkuar, pra, për Kosovën tonë, kërkoj që me 14 shkurt të gjithë ta fuqizojmë Kosovën, le të jetë 14 shkurti, një nisje e re për Kosovën.